që në spotë shqiptar në mergim ishte dhe ndoqë këte turnet e parin të organizuar nga klubi Krasnici Teton Rondo, Krasnici Open i titulluar dhe ku këto sportisë shqiptare, familje Krasnici pra arritën që në Zvicër të sjellin shumë nga rrues të minjohur të sportit të Teton Rondo në Zvicër, të sjellin edhe shumë refer të ishem, pasaj ishte të amishem edhe në nënkretari i Federatës Europianit të Tekenwondos dhe njëherit edhe kretari Federatës Spanjohet dhe Tekenwondos. Pra, ishte një ngjarje madhe sportive këtu në Kuzhinev të kantonit të Valdit, ku pra organizatorët ishin shqiptarët, ishte klubi Tekenwondos dhe Krasnici Tekenwondos. Ne do të vazhdojmë të jemi të pranishëm si në gjithë këto 200 emisionet e galuara me emisionin sportit shqiptar në mergim, se kjo është edhe një emision jubilar, 200 emisione të bëra gjithande ku janë dhe ku vëpronë shqiptarët. Faleminderit që na ndiqni, ne vazhdojmë pashtu në emisionin dedikuar Krasnici Open pra garave të parë ndërkombëtare në tekmovat të organizuar nga klubi Krasnici. Përshëndetje sporti shqiptar në mërgim. Jam shumë krenar me dhënë një intervjis për ju në kampionatin e parë ndërkombëtar Krasnici Open, ku morën pjesë afër 20 shtete nga gjithë bota dhe mbi 50 klube. Sot ndjehem shumë i kënaqshëm se është dita e fundit e kampionatit dhe gjithçka ka qenë në rregull dhe ashtu që kena pas një nivel shumë të lartë. Kanë qenë disa sportista me titull europian mbi 5 kampiona europian në kampionatin ton. Për herë të parë me pas një nivel aq të lartë është shumë mirë. Po gjithashtu jam tepër i kënaqur se morën pjesë disa shtete ku qëndrojnë shqiptarët, siç Kosova, Shqipëria, Mali i Zi, dhe ashtu disa trenera siç në Gjermani afër Zvicrës. Kampionati ka qenë shumë i suksesshëm. Edhe ne si klub kemi marrë pjesë, kena pas ashtu edhe sukses. Ku misafir kena pas shumë të mirë dhe të rëndësishëm nën prezidenti Federatës Europianet, prezidenti Federatës Zvicrës, gjithashtu referat ishin ndërkombëtar të njohur nga gjithë bota. Ju përshëndes, ju falemnderoj shumë për ardhjen e juje dhe dëshiroj gjithë të mirë. Batista Bonal.
name is Jesus Castellanos, the Vice President of European Taekwondo Union, and I'm very happy for my invitation to stay here in the first Open, Krasniki. And it's very happy, very ambiance, very good atmosphere for the championship. You've come in 20 countries. It's very, very good for the first time. It's my recommendation for another year is please come in more people, but it's very good championship in Switzerland. Congratulations for the organization for the championship. Krasniki, very, very good organization of this team. For all, for the player, for the championship, for the sport hall, and for atmosphere. It's very congratulations. Ne vi prej amare Weiblingen nga Gjermania afër Stuttgartit. Jetoj aty që 32 vjetë edhe e bajnë që 30 vjetë sport taekwondo. Ka marrë këtu te Krasniqi me 3 luftetar edhe kem kalu shumë mirë. Edhe Krasniqi, Mergim Krasniqi na ka qu ftesën edhe na me gjithë qef kem ardhë. Me 3 garus kem marrë pjesë, me 2 junior e me 1 senior. Në 68 kila senior, 63 kila junior edhe 53 kila junior. Rezultati junior 53 kila ka qenë shumë mirë, po me 2 pojena e përsi ka fituar kundërshtari. Edhe ashtu jali jam i madhi, ka luftu 63 kila edhe ati i ka ra me Francezin që është kadet Europa Majsta. Diken Hilt është ky i treti si luan senior edhe urre 68 kila edhe humbi për 1 pik me kundra i Francezit. Neve na ka pëlqy shumë për te Krasniqi Open për parën herë u konë krejt gjithë kanë regullë. Come on.
Shëndetje, jam Al Saiti, vim nga Kosova, nga klubi Fight Factory Mantis. Sot kom bo 3 ndeshje, 2 ndeshje në kategori një njërë minus 78, ku e kom zonë vendin e parë, edhe në se njërë minus 74, e kom bo një ndeshje që kom shku finale, për finale më dosh me dërzu për një shkaktë një lëndimit. U kon një ditë shumë e zërt, e kom bo 3 ndeshje, u kon konkurenca shumë e fort, edhe një turnament me shumë garus të nivellit lartë. Këtë turnament, këtë gari, e organizonin shqiptar. Po. Si e patë, pa i këtishtë? Aja është bashkim Krasnici, aja nga kanë dimu gjithë shqiptarve edhe në garat internacionale. Kër kemi dëgju që pe bënë këtë Zvicër, kemi alë me njëherë. U konë një garë shumë e fort, edhe u konë vetëm më kënaqësi që pe organizonin shqiptarë. Shëndetje, unë jam Juir Docani, jam 25 vjeç, vim nga qyteti i Tiranës në Shqipëri. Prej 12 vitesh praktikoj sportin e taekwondos. Në këtë rrugë timin prej 12 vjetësh kam shumë rezultate. Jam 4 vite kampion Ballkani, sportist kampion Shqipërie prej 11 vitesh. Me medalje argjendi dhe bronzi në shumë aktivitete ndërkombëtare, vendi 5 në Europë. Dhe mora sot jam shumë krenar pasi që ta zhvilloj një shqiptar këtë kampionat, kash, me cilësi kash të madhe sepse ka pas goxha sportist mirë. Një nga sportistët të erdhi nga Kolumbia që ishte në peshën time dhe humbi nga Ukraina si. Quhem Pike Dushku, vim nga qyteti Ulqinit, Malizi. Kam ardhur me klubin e Taekwondo Ulqini, kam ardhur me 5 sportista dhe kemi arrit 2 finale, kemi arrit 2 medalje të arta dhe një medalje të vendit dytë. Dy garuse të tjerë, një na për shkak lëndimit të ndeshjes të ndërpres garën, kurse garusja e 5 u ndal në ndeshjen e parë. Përshtypjet e mia janë ne kemi ardhë që garusit tanë të shkëmbejnë eksperiencë të ndryshme edhe këtu në shtetin e Zhvicrës dhe po ashtu kena ardhë që ta respektojmë edhe bashkëvendësin tonë, zimahan, shokun tonë, bashkimin me mërgimin. Urej që kjo aktivitet
jetë çdo vit, shkoj mirë, si mjetë dhe më hanë ka qenë hera e parë dhe Garus ka qenë shumë mirë. Sidomos të kategorinë junior dhe senior, Garusin ka qenë shumë mirë, jemi kënaqur me kualitetin dhe jemi kënaqur edhe me rezultatin e arritur. Es war ein wundervolles Turnier. Ich freue mich sehr, hier zu sein. Gerade bei solchen neuen Turnieren. Das ist ja, sind ja die ersten Krasniqi Open gewesen. Und da unterstütze ich natürlich gerne neue Kämpfer, neue Kämpfende. Gerade mit dem neuen Stil, die sie hier entwickeln. Das war sehr schön, das mitzuerleben. Ich war schon ein paar Mal in der Schweiz, aber noch nie am Genfer See. Das war eine sehr schöne Erfahrung hier. Super schön mit den Bergen, mit den Seen. Ich komme aus Berlin und da ist das alles sehr Flachland. Von daher ist das eine unglaublich schöne Landschaft. From Armare Weiblinen, Luca Musolai, Lovic, and first place, this elite premier class, Younes Aou. So kind and humble, and they're doing the best job. And as a referee here first time, it was like amazing to be here. Elite Batista Bonal from Albania Club Tirana, USDO Sani. Ha ha ha!
Médaille en chocolat. Jemi shumë të knaqur që kena kalu shumë mirë, më kanë këta atletët i kanë dhënë maksimumin e tyre, edhe klubi jon i ka fitu do goxha do medalje. Jemi shumë të knaqur për organizimit, sponsorët, janë kanë këtu prezent, na kanë na ndihmon si gjithmonë me neve po jon. Do të thon shumë mirë kena kalu. Do të thon feedbackin pi kena marrë shumë, do të thon pozitiv, do të thon pi referat internacional na kanë domethënë na kanë dhënë shumë mbështetje, kanë thënë shumë mirë kanë kalu, organizimi u ka shumë i mirë, edhe për neve është vetë fillimi, domethënë për neve po dojmë me arrit gjithmonë më lart. Ja kena nisë me kampionatin ton Krasniqi, tani kena shku me kampionatin e Zvicrës tashmë Open, edhe normal do ta më bëj edhe Krasniqi Open 2, kena qef gjithmonë me shku diçka me çu domethënë klubin ton edhe organizimin ton gjithmonë më lart, saç jemi. Yelena Banos from Spain, cadet category. Yildo Tsani from Albania. Congratulations for best player selected by Taekwondo Nice Eli. Monsieur Anthony, s'il vous plaît. Bonjour Anthony Malvo du club Taekwondo Nice Elite. Nous sommes des Français et très heureux de partager cet événement avec nos amis suisses qui est le club Krasniqi. Avec nos amis, nous partageons cet événement puisque depuis plusieurs années nous échangeons sur nos événements. Et aujourd'hui c'est pour nous un plaisir de partager cette journée avec eux puisque l'organisation est au rendez-vous. Il y a des arbitres de qualité, il y a une organisation vraiment à la hauteur de l'événement. Et nous les Français, nous sommes très heureux d'avoir pu contribuer à la réussite de cet événement. Et nous reviendrons d'ores et déjà l'année prochaine pour encore soutenir cet événement qui sera une fête réussie avec de nombreux athlètes, de nombreux clubs. Et j'invite vraiment tous les clubs de taekwondo en France, en Europe et dans le monde entier à venir partager cette grande fête du taekwondo. C'est la famille qui est réunie et regardez à la hauteur, nous sommes à la hauteur, il y a des belles médailles, des belles coupes, il y a aussi des athlètes de qualité et sincèrement, je vous invite tous à venir pour ce bel événement. Në misione të rrave. Në të kofshim dhe në mbeqë.
Ndeshta me të falemnderu, faleminderit shumë. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Kjo medalje vjen pikërisht në jubileun 200 emisionet e emisionit sporti shqiptar në Mergim dhe ky emision jubile 200 emisionet e sporti shqiptar në Mergim vjen në turneun e pandër kombëtar Krasniqi Open të organizuar këtu në Villeneuve të Zvicrës pra në galat e Tek Wonders. Pra është një medalje që do të mbetet kujtim dhe do të ruhet ka kujtime të veçanta sepse është në emisionin e 200 me radhë. Faleminderit shumë Burim. Faleminderit shumë familja Krasniqi. Me respekt, faleminderit shumë. Maintenant photo tout le monde crie en même temps s'il vous plaît.